Me lutjet për besimin Bektashin dhe evokimin e aspiratave të Tepelenasve për besimin në Zot dhe etjen për dije e shkronja Shqip. Nisi për kujtimi 114 vjetorit të shkollës së parë Shqipe në këtë trev dhe vlerësimi kontributit të baba Ahmet Resulit, i cili ndihmuar dhe nga pishtari i arsimit Shqip, Petronini Luarasi, e ktheu të qenë në vatër të adetarizmit duke i dhënë jetë aspiratës shumë shekullore të shqiptarve që të këndonin e shkruanin në gjuhën dhe alfabetin e tyre. Sot është dita e fesës të Koshtanit, që përfaqësohet me fjalë njerëzia të gjithë besimtarët nga rrethe të ndryshme që vinë. Është një festë shumë e madhe. Edhe ata që na dëgjojnë dhe nuk e dinë, do bëjnë mirë të vinë, sepse kjo ka qenë një festë që këtu është e hapur shkolla shumë shpejt, për moment nuk e majmë datën, po e di që është një hapur shkolla e parë shqipe shumë shpejt. Është një teqe e vjetër e tarikatit të bektashinjve. Sot është festa e teqes së Koshtanit, është kanë 114 vjet që është krijuar shkolla e parë shqipe. Dhe është kjo festa, festohet për të gjithë besimtarët bektashian, të ndihmoj kudo që janë, të vinë, të mblidhen, të festojnë sa më bukur aty, të lutemi të na ndihmoj Zoti, gëzuar festën të gjithë besimtarëve bektashian, kudo që janë. Dita e sotme është një ditë shumë e rëndësishme për fshatin tonë, sepse në këtë ditë është hapur shkolla e parë shqipe nga baba Hamet Mavrova, që në këtë shkollë ka pasur 80 konviktor në atë kohë të babait, në atë gjitha trevat për rreth. Dhe ne e festojmë dhe përkujtojmë me shumë mallëngje dhe me shumë gëzim këtë festë. Urojmë që të gjithë besimtarë kudo që janë, Zoti na ndihmoj të gjithëve. Teqeja daton në vitin e largët të 1807 dhe pas afro një shekulli, më 15 e torë të vitit të 1908. Në këtë teqe, do të qelej shkolla e parë shqipe për Tepelenën dhe në bankat e saj do të uleshin zënës jo vetëm nga kjo zonë, por edhe nga Vlora, Allakastra e Përmeti. Haxhi Faik Selmana i risolli në vëmendje të pranishmëve barën e rënd të fisnike të babalarve nga Tepelena, që shërbyen në këtë teqe jo vetëm si klerik, por edhe si adetare për hapës të gjuhës e kulturës shqipe, në themel të së cilës qëndrona dhe dashuria e besimin në Zotë.